Duhet të hiqen nga qarkullimi një sasi librash të përkohshëm, të dëmshëm për shoqërinë dhe vendimi duhet aplikuar në të gjithë vendin. Pas 72 vitesh nga ky vendim që u bë ditur nga Partia e Punës për të ndalur veprat e autorëve si Fishta, Konica, Camaj apo edhe Aslani, vargjet e poetëve vinë në interpretimin e artistëve më në zë në vend si Roza Anagnosti, Ndriçim Xhepa, Luiza Xhuvani dhe aktori i ri Kristian Koroveshi në instalacionin Reja. E as robnjeri smet në bajrak, vetë se tringa me të vlan, me acurullën shtri për dek, vjeshta e trishtueshme, erdi dhe iku. Tani po hyndimri. Shenje buzës si me duket, si një prush në re kur munget. Jam shumë i gëzuar që në këtë mjedis të vogël mundëm të mbledhim sërish emra të mëdhenj që vështirë kanë të mbledhin institucionet, jo vetëm shtetërore, por çdo lloj institucioni, po ne i mbledhim atë institucionin tonë të dashurisë dhe të pasionit. Më vjen mirë në fakt që pas dekadash këto libra çlirohen dhe këtu sot do çlirohen thjesht në tingujt e kësaj reje. Librat e ndaluar që kthehen thjesht në librat e një ndalese. Është pjesë që dëshmon ato peripeci që kemi jetuar shumë prej nesh. Si janë vetëm këta autor, janë shumë autor të tjerë të cilët u pritet në mes krimtaria, janë autor të cilëve thjesht për një lidhje familjare u ndërpritet jeta, që përfundojnë në burg ose u hiqen veprat. Ndriçim Xhepa rrëfen emocionet e kësaj mbrëmje poetike për krah dy aktoreve të njohura. Sigurisht që të bëj përshtypje se si ka mundësi që para 90-s këto vargje kaq interesante janë, kaq të ndjera, janë pezullu, janë bloku, nuk janë lënë që ti përcillen si lexuesit ashtu edhe spektatorët të skenë. Kjo të bën përshtypje dhe të vjen keq. Unë me thënë drejtën nuk kam qenë ndoshta aq i angazhuar me vargjet, me poezinë siç janë këto dy zonjë që ju përmendët, kështu që është kënaqësi kur edhe në fushën e poezisë bëhem bashkë me to. Germa R, burgosja e letërsisë, u zhvillua në kuadër të 100 vjetorit të Bibliotekës Kombëtare. Cilin kemi më të shenjtë?